Libri i Teuhidit, Muhammed ibn Abdul Wahhab. Tema 18. Thënjet e Allahut. Vërtet ti, nuk mund të udhëzosh këtë duash, por Allahu e udhëzon këtë doj, dhe ai është më i ditur për të udhëzuarit. Në një hadith të sakt, Ibn El Musejebi, përcjell nga ajati ku Ebu Talibi ishte në shtratin e vdekjes. Profeti sallallahu alejhi ve sellem shkoi tek ai. E pran ti gjeti Ebu Xhelin dhe Abdullah ibn Ebu Mejin. Profeti sallallahu alejhi ve sellem i tha: O xhaxha im, thuaj la ilaha illallah, një shprehje që un ta përmend si argument tek Allahu për ty. Ata të dy i than: O Ebu Talib, a do të praktikosh fenë e Abdul Mutalibit? Profeti e përsëriti atë që tha më parë, ashtu si dhe ata të dy përsëritën çfarë thanë në fillim, ajsa fjala e fundit që ai u tha atyre ishte: Un jam në fenë e Abdul Mutalibit. Atëherë profeti sallallahu alejhi ve sellem tha: Do të vazhdoj të kërkoj faljen e Allahut për ty, nëse nuk ndalohem të veproj kështu. Pas kësaj, u shpalla jeti. Nuk i takon të dërguarit dhe besimtarve që ti kërkojnë falje për idhujtarët, qofshin këta edhe të afërmit. Teube 113. Dhe posaçërisht për çështjen e Ebu Talibit, ajetin: Vërtet ti, nuk mund të udhëzosh këtë duash, por është Allahu ai që udhëzon këtë dëshiroj, dhe ai është më i ditur për të udhëzuarit. Kasas 56. Dobit e temës. Komenti i thënjes së Allahut të lartësuar: Vërtet ti nuk mund të udhëzosh këtë duash. Komenti i ajetit: Nuk i takon të dërguarit dhe besimtarve që të kërkojnë falje për idhujtarët. Rëndësia e shpjegimit të fjalës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam: Thuaj la ilaha illallah, ndryshe nga që veprojnë ata që pretendojnë si janë të ditur. Ebu Xheli dhe ata që ishin me të, e dinin qëllimin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam me shprehjen thuaj la ilaha illallah. Atëherë, Allahu i shëmtoft ata që janë më të paditur se sa Ebu Xheli mbi thelbin e Islamit. Përpjekja e madhe profetit sallallahu alaihi wasallam për pranimin e Islamit nga xhaxhai i tij. Kundër përgjigja ndaj atyre që i pretendojnë se Abdul Mutalibi dhe para ardhësit e ti kishin pranuar Islamin. Kërkimi i faljes nga ana e profetit sallallahu alejhi ve sellem për xhaxhain e vetë dhe për mos falje e këtij të fundit, madje më pas, profeti sallallahu alejhi ve sellem u ndalua të përsëriste këtë veprim. Rreziku i shokëve të këqij, rreziku i madhërimit të udhëheqësve dhe të të parëve, dyshimet që të paudhët krijojnë ndaj së vërtetës për shkak të shenjtërimit që u bëi të parëve, siç ndodhi edhe me Ebu Xhelin. Një mësim tjetër që del nga kjo ngjarje është se veprat e njerëzit vlerësohen sipas përfundimit të tyre, sepse po të thoshte Ebu Talibi atë që i kërkoi profeti sallallahu alejhi ve sellem, ajo do t'i bënte dobi. Mendo për rrezikun e madh të shenjtërimit të të parëve dhe dyshimeve që ai ngjall në zemrat e të humburve. Nga ndodhja, shohim se Ebu Xheli me shokët sollën veç këtë argument, megjithse këmbgulljen e madhe dhe përsëritjen nga ana e të dërguarit sallallahu alejhi ve sellem të fjalës la ilaha illallah, për shkak se kjo ishte një çështje e madhe dhe e qartë te ata, e vetëm atë përsëritnin.